Iliria kishte qytete madhështore dhe një rrjet rrugor të zhvilluar, dhe sistemi rrugor i një vendi fillon me lindjen e qyteteve. Romakët vetëm se shkatruan gjatë sundimit tyre në territoret e Ilirisë. Nëse dim se ku kanë lindur qytetet, atëherë ne dim se kur kanë lindur edhe rrugët. Kur vjen Enea Trojania i zbarkon me 200 burra në gjirin e Ambrakisë dhe nga aty marshon për në Dodonë. Anijet me gratë, fëmijë dhe të moshuarit i dërgon drejt Butrintit, ku kthehet edhe vetë pas 6 ditësh. Padyshim që Enea eci në rrugë nuk fluturoi. Padyshim që Butrinti ishte qyteti ndërtuar kur erdhi Enea. Pra, padyshim që rrugët tona kishin filluar ndërtoheshin edhe para kohës së Trojës. Por besoi ishin rrugë të ngushta. Edhe djali tjetër i Priamit, dikush e bëni Heleni, ndërtoi rrugë sepse ai erdhi e ndërtoi qytetin e Orikut, të cilin e lidhi me rrugë me Apollonin. Durrësi dhe Apollonia ishin dy qytete gjigande me përmasa botërore për kohën, të cilët bënin tregtim me gjithë Ballkanin. Të na tregon qartë fakti se monedhat e tyre janë gjendur deri në Rumani më tej. Kjo do me thënë se nga këto dy qytete nisej një rrjet rrugor që përshkonte të gjithë Ballkanin. Kur vinë Romakët ne kishim të mbushur vendin me qytete dhe logjikshëm këto qytete kishin rrjetin e tyre rrugor. Madje prishje e tyre, 70 qytete vetëm në Epir. Solli përpasoi mungesën e forcës mirëmbajtëse të rrugëve dhe për një farë kohë edhe degradimin e sistemit tyre. Në Ilirinë jugore, në Shqipërinë e sotshme, një punë jashtëzakonshme ndërtuese në sistemin rrugor kishte bërë mbreti Bardhyl, i cili vdiq në moshën 92 vjeçare, në vitin 359 para Krishtit, në luftë me Filipin e dytë, pushtuesin e gjithë Greqisë. Bardhyli moshuar që dikur u merrte haraç vasaliteti Maqedonasve, nuk po e mbronte dot territorin e tij nga ky strateg nga më të mëdhejt e kohës tij. Ai humbi më parë Pelagonin, manastir pri Lepohër, dhe në vitet e fundit po luftohi për rajonin e Korçës. Për nevoja të lëvizjes së shpejtë ushtrisë nga bregdeti në këtë rajon, Bardhyli rindërtoi totalisht rrugën e vjetër që nga Durrësi udhëton të buzë Shkumbinit, i cili derdhej në Kavaj, ku pasi kalon të Pekini, shkon të derin Labinot Fush. Më vonë, Romakët do të ndërtoj një kështjel mbi këtë rrugë në Elbasan, ku kalohi lumi dhe rruga i drejtohe shpatit në polis Babje Qukës, në jug të asaj, nga ku i drejtohi luginës Shkumbinit, e cila del në Qaf Ploç, pra në fshatin Pirë, ku vetë kjo emër në tregon se këtu kishte një kështjel. Vetë Bardhyli vendosi kampin e tij ushtarak në Selc, në këtë lugin, pra mes malesh, por pran fushës Korçës, për cilën po luftohej. Aty edhe është varrosur Bardhyli në një varr madhështor monumental, të gdhendur në shkem. Pjesa kryesore e kësaj rruge u bë më vonë Via Egnatia. Ka disa teori pse u quajt kështu, ndoshta për shkak të emrit të një legati roman. Pra Romakët edhe pse bën tre betejë me Ilirët dhe deklaruan në nshtrimin e plot të tyre më 168 me betejë në Pydne, në fakt i kishin lënë fiseve Ilire shumë autonomi, midis cilave edhe mirëmbajtje në rrugëve. Pas pushtimit të plot të Ilirisë, Romakët i eliminojnë çdo lloj autonomie dhe gjitha kompetencat i kalojnë shtetit roman. Vetëm atëherë na delin dokumenta si emërtim rruga Egnatia, jo më herët. Por kjo nuk do të thotë se kjo rrugë nuk ishte ndërtuar më herët, përkundrazi. Sidoqoftë, Romakët e rinovuan këtë rrugë, e zgjeruan duke e bërë nga 3 metra në 6.75 metra, të mjaftueshëm për shkëmbimin ecje dy karrocave. Para Romakët futën transportin me rrota dhe ky është një revolucion në historinë e ekonomisë të çdo kombi. Romakët menduan që Egnatia tyre të mos kalonte më nga Qukësi në Qafë Ploç, e nga këtu në Devol, Kostur e Maqedoni, por nga Qukësi të qarkonte liqen në Ohrit, nga Beriu. E pas një stacioni në Ohrit të kalonte në Manastir, Folorin, Odes, Pella, Selanik, e më tej deri në Bizant. Egnatia kishte dy pika hyrëse, një ishte Apollonia, cila ishte përballë portit të vetëm Romak mbi Adriatik, Brindizit, kështu deklaronte Straboni, dhe dy ishte Durrësi, i cili mori një rol edhe më të madh në spostimin e vjosës dhe humbjes së portit mbi lum, që kishin Apollonianët. Edhe Egnatia Apollonis ishte një rrugë periferike e drejtvizuar, jashtëzakonisht e niveluar dhe me kthesa djore me rreze pandryshueshme, kështu thot një kapiten, historian austriak në luftën, kur ai e shikon akoma me sy të lirë rrugën antike.
Koncepte këtë që akoma nuk i kemi mësuar sot nga profesorët ta. Egnati Apollonis kalonte nga Fieri dhe ndihte drejtimin e Beratit deri në Roskovet, ku ishte një treg i fuqishëm, Apollonian, i cili nuk është çuar kur në këto 3000 vite, da i kemi edhe shprehjen pazari Roskovecit. E nga aty kalonte në Rërz, Drenovic dhe Matano Sumit, në kuq të Beratit, 100 metra më poshtë nga ku kalohet sot. Më pas rruga rrinte në Lush, që quhej Marusio, e nga aty mes përmes Dumrez dilte në Pekin ku bashkoi me Deg në Durrësit, duke vazhduar drejt Maqedonisë. Iliria jugut kishte natyrisht edhe disa dhjetra rrugë të tjera. Këto detaje na i sjell autori Aleksandër Toti, e megjithatë Wikipedia publikon tjera dhëna interesante për kontributin e perandorëve me origjinë ilire që kanë drejtuar Romën. Edhe konkretisht rreth 3 shekuj, nga viti 251 deri në 565, Roma u mbizotrua nga perandorët ilirë. Ishte pikrisht kjo periudhë kur fiset vandale e slave u mbajtën larg kufive të rajonit, i cili më pas do t'quhej Ballkan. Në bazë të dhënave historike, perandori par ilir ishte Trajan Decius, nga 249 deri në 251. Në vitin e fundit të mbretërimit, ai bashkëvendisi me djalin e tij, Herennius Etruscus, të dy u vran në betejën e Razgradit në Bullgari kundër gotëve. Decius lindi në vitin 201 në Mitrovicë të Kosovës. Ai ishte pari në listën e gjatë perandorëve romak që do të dilin nga Iliria. Këta quhen zakonisht perandori lirë, sepse të gjithë kishin lindur në Iliri dhe unë gjithë në shkallën më të lartë të pushtetit, duke filluar karjerën si ushtarë në legionet romake, të stacionuar në vendlinje në tyre. Edhe Hostiliani ishte një perandor romak në vitet 251 dhe i dyti me origjinë ilire. Edhe ky lindi në Smirmium, pranë Mitrovicës sotme në Iliri, djali perandorit të ardhshëm Decius dhe bashkëshortes Herenia Truscila. Ishte vllai më i vogli perandorit Herencius Etruscus, ndërsa Claudi i dytë nga Iliria hipi në fron në vitin 268. Më pas, e pasi u bë perandor, Claudiu u shqua në luftimet me gotët, të cilët i shpartaloi në Nish. Nga trimëria i tregoi në këtë luftë ai u quajt Claud Gotiku. Mbretërimi i tij zgjati 2 vjet derisa vdiq në tokën ilire. Kurse Aureliani ose shpëtimtari Liris kishte lundur edhe ky në Sirmium pranë Mitrovicës sotshme, kishte kryeqendra e Panonis, provinc me shtrirje mjaft të gjerë dhe panuar nga ilirët. Perandor tjetër ilir ishte edhe Probi, i cili gjithashtu kishte lindur në Sirmium të Panonis. Në moshën 24 vjeçare ai u bë perandor dhe mbretëroi për rreth 6 vjet. Probi u shqua në luftë kundër fisëve gjermane, franke e vandale, duke i detyruar ata të largoheshin nga kufitje perandorisë. Në një ditë verët vitit 282, ndërsa po drejton të punimet për tharjen e kënetave në Sirmium, ushtarët u rebeluan, flakën lopata dhe rrokën armë duke e vrarë perandorin. Në vitit 285, fronin e perandorisë romake do të zinte Diokleciani, në vitet 284-305, i cili e kishte originën nga fisi iliri Diokles, a i linde në salonat të Dalmacisë Ilire. Dihet botrisht se Diokleciani si burr shtetas krahasohet vetëm me Oktavian Augustin dhe konsiderohet si njëri ndër reformatorët më të mëdhenj që ka njohur shoqëria njerëzore. Ndërsa Konstantini i Madh ishte perandori që ndryshoi historinë. Ishte me origjinë nga një familje fisnike ilire në Naissus të Dardanisë, apo Nishi si që quhej ndryshe, e ati ti Konstanti i ishte në kohën e Dioklecianit njëri prej dy Cezarve që mbretëronte në Galin, Britaninë e Madhe dhe Spanjën. Faleminderit.